Horoskopi ditor, data 13 korik 2024, ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenja zodiakale. Për mos humbur asnjë zhvillim, bëni subscribe. Shenja e parë zodiakale, dashi. Do të kaloni një ditë të ngjeshur emocionalisht, për shkak të shumë ndryshimeve që keni pasur për ditët e fundit. Rritja profesionale mund t'ju ketë dhënë një ego për të ecur akoma dhe më shumë përpara. Keni kujdes me ambicien tuaj. Demi. Shëndeti juaj fizik dhe financiar po përpunohet, të shkojë mrekullueshme për shijuar trajtimin e spa dhe për vizituar dyqan veshjesh për veten tuaj. Mbani mirë veten. Binjakët, të jesh praktik dhe i përgjegjshëm, më së bezdisshme dhe monotone, por e nevojshme. Jeni shumë inteligjent dhe ju pëlqen të eksploroni trendet të reja dhe kjo nuk do të jetë mundur nëse nuk i bëni. Gafordhja. Keni më pak avantazhe se rivalët tuaj, por jeni më të talentuar, inteligjent dhe të zellshëm. Fokusoni si një lazer mbi qëllimin tuaj dhe do të shkëlqeni me konkurrencën që ju rrethon. Luani. Një trashëgimi ose shlyerja ligjore e një pagese në formçeku do të përmirësoj sigurinë tuaj të stabilizuar financiare, nga krahu tjetër rezistoni tundimit për të shpenzuar këto të ardhura në çështjet e luksit. Virgjëresha, do të busjeshni me një kënaqësi dhurate, surprize apo çmimi dhe do të fitoni papritur një fat me guximin për të provuar diçka të re. Do të jetë diçka shumë e mirë për të ngritur në piedestal karrierën. Peshorja, është shumë e rëndësishme të zhvilloni aftësitë tuaja natyrale, ku shpeshherë u bëni të tjerëve dhe dhurata kreative, ju po filloni të kuptoni se sa të talentuar jeni dhe mund ta ktheni në një botë profesionale. Akrepi, puna e vështirë më në fund do të paguhet. Përdorni paratë që keni marrë nga një pufi tiprurse për të blerë një dhuratë miku tuaj të ngushtë ose partnerit. Fal dashurisë të këtyre personave keni qenë në gjendje të punoni më shumë. Shigjetari, do të shpërblejeni me veprat të mira që keni kryer në të kaluarën dhe në fakt kur dikush përpiqet ju bëjë një nder, duhet të pranoni sepse ky do të jetë momenti. Bricjapi, po punoni fort drejt një qëllimi i cili ju jep një joshje dhe një shkëlqim të dukshëm dhe nëse po kërkoni dashurinë do ta njihni me diçka ambicioz që është po aq sa ju. Së bashku mund të lëvizni malet. Ujori, mos u shqetësoni për paratë, ato do të vinë në momentin e dur. Puna juaj do të fokusohet tek çështjet se cilat mund të bëni. Pavarësisht nëse jeni të antarësuar në një organizatë vullnetare, për kujdesit e fëmijëve të tjerë, duhet jeni të kujdesshëm. Peshqit, po përhapet fjala e aftësive tuaja të mëdha dhe do të arrini të fitoni shumë para përmes reputacionit që po fitoni. Bërja e parave nëpërmjet porosive do të merret me shumë mundësi për të hapur një zyrë tuajën.